Mirëmbrëma, mirë se vini në klubin të drejtë për drejtë informative në Report Televizion. Do të jemi së bashku për të parë zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Fillimisht ju njoh me titujt kryesor. Sërish Ilir Meta shfaqet në sulm ndaj kreut të SPAK Altin Dumane. Ai deklaron se SPAK ka tentuar të bllokojë llogaritë bankare të partisë në një bankë të nivelit të dytë. Ai kërcënon edhe bankën se mund ta falimentojë për 24 orë. Kryeministri Edi Rama i bën thirrje emigrantëve në Greqi dhe Itali të kthehen dhe të punojnë në Shqipëri, pasi sektori i turizmit ofron paga deri në 1000 euro. Rama shton se përfitim kanë edhe nga taksat dhe shpenzimet më të ulta se kudo tjetër. Bie edhe më shumë pjesëmarrja e militantëve të Berishës në protestën para Bashkisë së Tiranës, e cila sot shënoi një gest të paprecedent. Militantët përzuan medalistët e lojrave olimpike dhe që shkuan për foto jashtë godinës së bashkisë. Dosjen e siguruar nga Report TV zbulohet se Denis Meçi tentoi të fshehë faktin se ekti proga vdiq pasi ai e rrahu. Ai ofroi 10 milion lekë të vjetra që të linte e qelin. Policia nuk pranon akuzën e prokurorisë së Korçës për shpërdorim dhe tyre të inspektorit Artur Lilo të akuzuar se nuk dokumentojnë ngjarje. Një 21 vjeçar arrestohet si gjuetar online ndaj vajzave, është arrestuar Hajrullah Kamani. Ai në internet kanë përndjekur një 13 vjeçare si pasojë e presionit dhe shantazhit me video intime nga përndjekësi e mitura është larguar nga banesa, por më pas është gjetur. Rana e hedhur në Shëngjim vijon të jetë një zonë e lakmuar nga turistët e huaj dhe pushuesit vendas. Report TV sjell pamjet e zonës bregdetare të mbushur me pushues që përveç natyrës shijojnë dhe ushqimet e mira me çmimet arsyeshme. I nxehti Sarian nesër një kufirin më të lartë në 41 gradë Celsius. Sipas shërbimit meteorologjik ushtarak, parashikohet që intensiteti të nxehtit të bjerë në fundjavë, ndërsa në fillimet e javës së ardhshme, priten dhe rreshje lokale shiu.